Në këto momente do të kemi mundësi që të zhvendosemi në qytetin e Vlorës. Gjatë ditës djeshme aty është regjistruar një ngjarje, ka pasur shtënë me zjarri në një plazh, plazhin Bora Bora në zonën e Radhimës, pas konfliktit mes dy vëllezërve për administrimin e plazhit dhe gjatë ditës sotme duke sikur gjithçka është normale, pushues sërish kanë vajtur në atë vend megjithëse dje kaluan minuta paniku. Kolegu Armand Xhelili ka në komunikim të drejtë për drejtë. Armand, mirëdita, të përshëndes. Shohim edhe pamjet pas shpinës tuaj, le të themi situata vjen krejtësisht normale. Çfarë mund të na përshkruash pas ngjarjes së dieshme? Po, përshëndetje Andi. Në fakt, në radhë të parë dua të citoj që nuk ka qenë një mosmarrveshje e tyre për shkak të menaxhimit të plazhit, por ka qenë një mosmarrveshje e vjetër në të cilën ata kanë jetuar në shtetin e Anglisë, në sa unë u informova dhe që pikërisht kanë patur konflikte të vjetra, çka duket që mosmarrveshjet e vjetra nuk janë sheshur dhe çojnë deri ditën e djeshme në degradimin me armë zjarri. Sikurse përmenda në plazhin Bora Bora sot situata vjen të jetë e qetë, ndërkohë që ka shumë turistë pushues të cilë zgjedhin pikërisht atë plazh, ka qenë një ndër plazhet më të frekuentuara dhe vitet e kaluara dhe vijon të jetë edhe këtë vit edhe pas asaj që ndodhi me të shtënën me armë zjarri, situata dukej normale. Por si ndodhi ngjarja? Ka qenë pikërisht Eduardi i cili është menaxhon plazhin e Bora Borës, ndërkohë që Benjamini i cili kishte ardhur prej dy ditësh në shteti Anglis, ka shkuar ditën e parë në këtë plazh, por që nuk ka qenë vllajti Eduardi. Në ditën e dytë në cilën ai ka shkuar, është konfliktuar verbalisht pikërisht në fillim me vllajin e vet, dhe më pas ka qenë Eduardi i cili ka të larguar nga plazhi i tij duke nxjerrë dhe armën pistolet, por që ka qëllu në ajër pa ia drejtuar në drejtim të vllajit të vet. Janë qëllu më shumë se diku tek 5 gëzhoja të cilët janë gjetur nga grupi ekspertëve. Normalisht disa orë pasi është larguar nga vendi i ngjarjes, Eduardi, pronari i plazhit Bora Bora, është arrestuar nga policia e Vlorës dhe në këtë moment ndodhen në ambientet e paraburgimit për të dalë më pas në gjykatën e shkallës së parë në qytetin e Vlorës. Pra ka qelluar me armë në ajër dhe nuk e di, disi larg pushuesve, larg zonës ku janë shezlongët apo edhe bari ku mund kishte pushues, megjithatë nga frika patjetër janë larguar dje. Në fakt sherri ka ndodhur pikërisht në zonën e Beach Barit ose në zonën në të cilën ndodhet lokali veror i Eduardit. Pra gati mes pushuesve. Pikërisht në ajër ka patur turistë dhe pushues të cilët mes pushuesve dhe normalisht që ditën e djeshme ka qenë për ta një situatë jo normale, janë traumatizuar duke u larguar, por që normalisht situata është rikthyer 3 orë pasi policia ka bërë edhe këqyrin e vendit ngjarjes, është rikthyer normaliteti dhe pikërisht edhe sot në orët e para të mëngjesit ka qenë plazhi ka qenë i hapur për pushuesit dhe i frekuentueshëm për pushuesit. Por që normalisht nuk ndajnë mendime të njëjta për sa u përket turistëve dhe pushuesve. Shumica prej tyre ndjehen të rrezikuar, nuk janë gjëra normale të paktën në sezonin veror të ketë të tilla gjëra dhe sidomos në zona të populluar nga pushues dhe turistë, të cilët situata të tilla bëjnë që të largohen turistët por edhe që të friksohen. Po, mirë, ma ndjekim pak shkurtimisht edhe qytetarët pushuesit që ju keni pyetur dhe intervistuar dhe rikthehemi së bashku. Dje, një nga plazhet e Vlorës, dikur a dhinë, ka pasë shtënë në marë. Më ndoni, keni quar për të ngjarin? Po. E ullë numërin e pushuesve, ndjen në të shkuar pushuesit, i largon pushuesit ngjarin të tila, si me ndoni? Çfarë duhet? A duhet të ketë ndoshta edhe më shumë polici gjithsesi? Në këtë zonë që jemi neve në çdo kohë policia është e pranishme dhe gjëja më e mirë këtu në Italë. Ne jemi vetëm më sigurt për më shumë sigurt. Okej. Faleminderit. Mia është të shtohet çift siguria nga organet e policisë për shembull që ti vesh i ti vesh që kanë si pushuesve që tu vinë edhe tuaj. Ne si plazhe kemi të mirë, por du të vejë dorë edhe shtetit. Të përshën edhe mendimi të gjithetarë për një gjarën që ndodhi gjithë ditës djeshme dhe qëfar thonë mbi gjitha për sigurin në plazhe. Armand, për të pyetur për një tjetër zhvillim, ka rënë zjarë në zonën e Panajas, qëfar situate ka konkretisht në momentet që ne flasim?
Në fakt, si duket edhe nga pamjet të cilën unë kam nisur pak më parë në redaksi, është një situatë jo normale, por që është duke më bajtu nën kontrol nga forcat e zjarfikse. Si janë dy automjet të zjarfikse në zonën e Panajas, në fshatin Panaja, por edhe 6 efektiv të policisë të cilë po bëjnë të mundur izolim në flakve dhe mos prapin e tyre pasin nga flakët të ndimur dhe nga era e cila po fri në këto momente, pikërisht rezikojnë vreshtat në të cilët fermerët kanë arritur që të mbjellin prej vitesh. Janë disa situata në fakt që janë të përsëritshme her pasere, sidomos në Cerkovinë, në Panaja, por dhe situata të tjera të zjarreve. Janë zjarre në pakujdesia ose zjarre të qëllimshme. Në bazë të informacioneve të cilat unë kam, pikërisht në zonën e Panajas, është një zjarr nga pakujdesia, çka mund të jetë ndoshta një birë cigare në barin e Thata, apo mund të jetë djegur bara të këqija dhe normalisht që flaka është përhapur. Mirë. Mirë, faleminderit Arman. Faleminderit.